e kryesore. 1. Ndalimin e shpopullimit të vendit, që prek çdo familje shqiptare. 2. Rritjen e pensioneve dhe të pagave, që ndihmon çdo familje shqiptare. 3. Investimin në arsim dhe kapitalin njerëzor, që është garancia për të ardhmen e këtij vendi. 4. Bujqësia, ushqimi dhe ulja e kostos si jetesës. Dhe 5. Shqipëria, fuqi eksportuese. Programi Partisë së Lirisë është vërtet një program ambicios, por që mbetet shumë realist. Sot, vendi ynë krahasuar me vendet e rajonit ka pagat dhe pensionet më të ulta. Paga mesatare në Shqipëri është 1.5 herë më e ulët se në Bosnjë Hercegovinë dhe në Maqedoninë e Veriut. Është 1.6 herë më e ulët se në Malin e Zi dhe në Serbi. Ndërkohë, çmimet i dini vetë sa më lart janë. Masa e pensionit në Shqipëri është 2 herë më e ulët se në Kosovë. A ka logjikë kjo? A mund pranohet kjo? Këtu kemi profesor Petar Shmilon, që është edhe themeluesi edhe i Ministrisë Financave, edhe i skemës së pensioneve aty. Edhe një Duart Orkiti e profesorin se ka bërë një fund të shkëlqyer. E ka bërë atje dhe do ta bëj edhe këtu sot në program e nesër në zbatim. Masa pensioni Shqipëri është 2.1 herë me ullët se në Maqedoninë e Veriut. Është 2.6 herë me ullët se në Serbi. Dhe masa pensionit Shqipëri është 2.8 herë me ullës e Malezi, pra 3 herë me ullës e Malezi. Po qmimet si janë? Si janë qmimet, Zoti Blushi, në Korçë, në raport me Resnjën dhe Maqedoninë? Që baba jytë një inxhinier i nderuar e drejtues i nderuar detyrohet të ikë atje për të marrë ilaçet që janë 4 herë më të lira? A mund të vazhdojë kështu? Në asnjë mënyrë. Prandaj u bë kjo konvent historike. Ndërkohë, qeveria e Relindjes ka shtuar barrën e borxhit mbi 2.1 herë për banor gjatë periudhës së saj të qeverisjes. Borxhi publik është rritur nga 6.3 miliard euro në vitin 2013 në 13.2 miliard euro në vitin 2023. Pra çdo banor, edhe ai porselinduri, e ka një barrë borxhi në 4.611 euro për banor. Është rritur niveli papunësisë në veçantë tek të rinjtë dhe është rritur kosto e jetesës nga rritja galopante e çmimeve dhe veçanërisht atyre ushqimore si dhe të apartamenteve e sidomos Tiranë. 50.000 apartamente bosh. Çmimet e dini ju sa ka qira në Astir. Disa trinj kemi ne antar komitetit këtu nuk janë me të drejtë dhe i përshëndes se po na ndjekin online. Se duhet bëjnë dy punë ditë, kanë ata që bëjnë tre. Një për të paguar qiran, një për të ushqyer e ku diun. Kështu kërkon Rilindja të raskapisë të rintam që ti detyrohet që t'ikin nga Shqipëria. Ne s'mund ta lejojmë këtë, prandaj jemi parti e 5 prioriteteve për 4 milion shqiptar plus. Niveli i çmimeve veçanërisht atyre të produkteve ushqimore nga 18.3% në vitin 2022 u rrit në 30% për një vit në vitin 2023. Pra gati u dyfishua. Mollën e Korçës, shkoni e gjeni në Prishtinë, e gjeni në Mlirësën Tiranë, e Mlirësën Korçë. Se është tjetër qeveri atje që mendon për qytetarit, që mendon për prodhuesin, është tjetër qeveri këtu që vret prodhimin në vendas çdo ditë. Pse? Se duhet të shkretohet Korça, Kolonja, Përmeti, Dibra, edhe gjithë Shqipëria. Duhet të shkretohet trevat më patriotike të vendit. Sepse duhet harrohet rilindja e Petronil Luarasit, edhe të mbetet përgjithsisht e pandëshkueshme rilindja që vetëm vodhi edhe që grabiti kur rasti Bashkisë Tiranës është shumë i qartë, aferet qeneratore akoma e qartë, PPP-t që janë gjithë anëtim akoma më të qarta. Të them detaje për aktualitetin dihet. Buka, drithrat u rritën 24.4%. Mishi 22%. Qumshti 36.3%.
Rritë normal se u shfarosën baktit. Janë përgjysmuar krahasim me vitin 2017, ku Zoti Panariti la detyrën e ministrit të bujqësisë. Niveli i varfërisë është rritur në mënyrë tepër serioze nga 25.2% në vitin 2022 për një vit 29.3%. Rreth 351.000 punonjës që paguhen me pagë minimale dhe së bashku me fëmijët e tyre jetojnë në kushtet e varfërisë absolute me më pak se 6.85 dollarë në ditë. Rreth 55.410 familje mesatarisht me 4 anëtar ose 221.640 banor me ndihmë ekonomike në vitin 2023 që jetojnë në kushtet e varfërisë ekstreme me 0.6 dollarë në ditë. A mund të jetohet? E dashur Bruno, do shkojmë bashkë tek nën Selvia. Tërgoj faturën se sa mera 57.000 lek pension në muaj. 98 ose 99 se këtu s'është e lehtë për ta përcaktuar. Po, 57.000 lek. Ai xhaxhai i Sovianit që erdhi në konvent merrte 50.000 lek të vjetra në muaj. Në atë mosh, as ilaçe nuk dalin. Po ku do të jetë i rilindja për pensionistët? Prandaj, Partia e Lirisë angazhohet që në mandatin e saj të parë qeverisës të dyfishoj pagat e punojësve për të arritur mbi nivelin e mesatarës së rajonit dhe i kemi gjithë të mundësitë. Të dyfishoj pagat e mësuesve, të mjekëve dhe të infermierëve dhe i kemi gjithë të mundësitë. Të dyfishoj nivelin e pensioneve të pleqërisë, të invalidëve dhe të pensioneve familjare për të arritur mbi nivelin e mesatarës së rajonit. Të rris masën e pensionit social në 50% të pagës minimale nga 23% që është sot e pagës minimale.